Gjashtë liderët e Ballkanit Perëndimor kanë firmosur gjatë samitit të Triestes marrëveshjen e planit afatgjatë të veprimit me qëllim krijimin e një zone ekonomike në rajon. Projekti konsiston në qarkullimin e lirë të mallrave, shërbimeve, kapitalit dhe punësimit me kualifikim të lartë, duke bërë rajonin më tërheqës për investime dhe tregti. Me heqjen e barierave të Ballkanit, sektori privat do të ketë mundësi të veprojë në një treg me 20 milion banor. Marrëveshja konsiston në nxitjen e integrimit të mëtejshëm të tregtisë, futja e një hapësire dinamike rajonale investimi, lehtësimi lëvizshmërisë rajonale, krijimi një agjende integruese digjitale. Në përfundim të samitit, shefja e politikës e jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini tha se marrëveshja është një arritje e madhe për rajonin. Many projects financed thanks to the funding of the European Union mainly. Shumë projekte financohen falë themelimit të Bashkimit Evropian dhe një traktat shumë i rëndësishëm i nënshkruar tani do të hap lidhje të reja, rrugë të reja për qytetarët e rajonit dhe për lidhjet edhe me Bashkimin Evropian. Ne jemi të detyruar të mbajmë derën hapur për integrimin e Ballkanit Perëndimor, shtoi Matteo Mogherini. Nga ana tjetër, kryeministri italian Paolo Gentiloni foli për nevojën që ka Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor për një ekonomi më të mirë. Menjëherë pas përfundimit të samitit, kryeministri Edi Rama në një postim në Facebook ka shkruar se Shqipëria është e para në listën e projekteve të cilat do të financohen. Një samit inkurajues për ecurinë evropiane të rajonit dhe po ashtu për Shqipërinë, që këtë herë është e para në listën e projekteve të fituara për financim, ka shkruar Rama në Facebook.